bëhet dhe patjetër që rritet dyshimi pasaj për korrupsion, për një anshmëri, për padrejtësi, dhe vim në këtë pikë që në Tiranë sot nuk e më çatçosh. Mund të çosh gjërat vogla tek tuk, po nuk mund të kesh sot një Tiranë që duhet ishte, si thuash, të vlonte nga elementi i kulturës, qoftë identitare, qoftë bashkore, të tjera me radhë, të cilën ne kemi zero. Un kam, ja, ta, do vi me njerë, është një gjë që më duhet ta cek. Ne mezi kemi pritur një farë mënyre një lloj rifreskimit e Ministria e Kulturës, sepse kemi shumë çështje të hapura që kanë ngelur aty. Po cilat janë këto çështje? Dhe në vend që të uleshim në fund për të marrë gjithë çështjet e hapura, por edhe na erdhi kjo dhurata e madhe fare. Kemi quar tre letra atë Ministrisë e Kulturës për sistemimin e marrëdhënies së tur operatorëve me këto sajte kulturore që vizitojmë. Tur operatorët e kanë biletarin e muzeve apo e sajteve arkeologjike, e kanë, le të themi, është mjet i punës së tyre. Nëse ne si individ vëmë një herë dhe edhe nuk vëmë ndoshta, ose vëmë shumë rrallë në të njëjtin muze, ju jeni 20 herë në ditë. Ne e kemi një nga mjetet e punës është ta fusim në paket dhe këtë gjë. Dhe do të thotë është pjesë e profesionit, që do të thotë që duhet të rregulluar. Mezi kemi pritur atë bërjen elektronike të disa nga sajteve kryesore, pra automatizimin e biletarive, kontrollin e tyre, ndoshta dhe investimin në disa nga këto sajte, u bën 10 sajte më në fund muze dhe sajte arkeologjike që u futen në këtë sistem me investimin e ADF-s në Mosgaboj, dhe bashkëpunim po ashtu dhe me Ministrinë e Kulturës më pashme, por kemi kërkuar një status special në blerjen e këtyre biletave si tur operator. Pra si ne, si çdo kush tjetër, po bëri 12 bileta e blen me të njëjtin çmim, po ta them si shembull. Nëse do të blesh një çmim më të lirë në Butrint, mjafton të blesh 12 bileta, futesh në faqen elektronike dhe i blen po me një çmim si unë që jam tur operator dhe duhet bëj biznes me këtë gjë, pra do ta paketoj dhe ta shes. Pra konkurrohemi pas në çdo kush në internet, në Facebook, po bëj tur operator. Ni merr grup shokësh dhe unë s'e shet dot sepse ai e ka aq dhe pa taksa. Ju duhet keshit prioritet. Një lloj statusi ligjor, por jemi futur në infrapike dhe pastaj ai vullneti politik që po flasim që kur preken disa ligje e lëm fare, pastaj nuk e bëjnë. Në anë tjetër, para blejmë bileta se na duhet para blejmë, se nuk blejmë biletat nga një, por blejmë një sasi të madhe biletash për të lehtësuar procesin, sepse është punë që është voluminoze, është shumë voluminoze në kohën e sezonit. Dhe kemi kërkuar, këto bileta kanë një vlefshmëri një mujore. Nëse ne nuk i shesim dot për një muaj ato bileta digjen, janë humbje jone e pastër. Dhe kemi kërkuar, këta fat, pse do ta bëjmë patjetër një muaj? Bëni 6 muaj, sepse e njëta biletë, nëse zvajta sot, vajta pas 3 muajsh, nuk është se i bën dëm shtetit. Un po i parapaguaj shtetin pa e konsumuar këtë si shërbim. Dhe do ta shfrytëzoj një herë. Një herë do ta shfrytëzoj, sepse